Mirë, po humbje kontrolli duhet të përcaktuar nga se ka ardhur kjo humbje kontrolli. Ne kemi parë që policia e shtetit, drejtoria e përgjithshme e policisë rrugore ka bërë kërkesë për ndryshime të kodit rrugor, por nuk ka bërë kërkesë për ndryshime të kodit rrugor ato që neve kemi probleme në teren. Çe do të thotë? Ndryshimet e kodit rrugor duhet parë në dispozit me numrin e aksidenteve dhe shkaktarët e numrit të aksidenteve. Pra, policia rrugore do të punojë. Si do të punojë? Duke marrë të gjithë natyrën e aksidenteve që ndodh në shkallë republike, dhe duke bërë kërkime shkencore, sepse siguria rrugore nuk vjen me policinë e shtetit. Policia e shtetit 10% ka të ndikimin të parametrave të rritjes së sigurisë rrugore. Policia e shtetit duhet të thrasi në organigramin e vet element që t'i japin përgjigje aksidentit. Aksidentit nuk mund t'i japi dot përgjigje një efektiv i policisë rrugore. Duhet eksperti, po ekspertët mborin aty apo jo? Vetëm drejtori ose ndryshe i vetëm komisariati i policisë rrugore në shkallë republike që ka ekspert është vetëm drejtoria ose ndryshe komisariati i policisë rrugore Tiranë, asnjë vend i Republikës së Shqipërisë. Sepse prandaj dhe për këtë aksident janë nisur ekspert nga Tirana, sikundër pohoi kolega Brikin Ametaj. Sa shkoi eksperti nga Tirana? Ka mbaruar punë, situata thoni. Ngjarja është tjetër gjë, ëh, ngjarja është ajo. Tjetërsohet, është tjetërsuar sa të mbëri eksperti. Nuk mund ta them dot, por elementet e parë që mund shkojnë në aksident duhet një ekspert autoteknik që gjithë drejtoritë e policisë rrugore në gjithë Shqipërinë do të thrasin në organigramin vet ekspert mirëfill. Pse nuk ekziston organigram eksperti? Ne shikojmë në pamje, më fal. Ne shikojmë në pamje parë që mund të arrestohet dikush me apo pa faj, më kupton? Po kjo është një indicie e oficerit policisë. Po oficeri i policisë do të ketë fakte e prova, ajo të mund të arrestojë. Përveç kësaj, po e ka kërkuar prokurori arrestimin e tij. Më fal, nuk mund të gjykojë. Nuk e ka kërkuar policia. Mbi ai organi akuzës zoti ngjarjes, ëh, dhe organi akuzës vendos gjithçka. Po flasim në parimin e përgjithshëm. E kuptoj. Ne shikojmë i kthejmë aksidentit, humbja kontrollit. Nga se ka ardhur humbja kontrollit? Ka ardhur sepse ka lëvizur me shpejtësi mbi normat e lejuara, ka ardhur sepse mjeti ka pas të meta teknike, ka ardhur sepse nga lagështira në rrugë. Nga lagështia në rrugë, ka ardhur sepse rruga nuk i përson kushtet dhe parametrat e sigurisë. Ka ardhur sepse ky është një tjetër problem pastaj çështja e rrugëve. Ka ardhur sepse drejtuesi i mjetit nuk ka qenë i vëmendshëm gjatë drejtimit të mjetit. Po pra, për gjumja e ti ndoshta nuk e di. Këto, po pra, ju si mendoni si ekspert nga kjo panoram që keni? Po, do të jap mendim edhe pse nuk mund të shprehem para organit akuzës, por të gjitha këto duhet të përcaktohen me dispozita të kodit rrugor. Aktualisht ne themi humbi kontrollin dhe është në kundërshtim me këtë lloj shkele të kodit rrugor. Po nga se ka ardhur këto, jo, kështu vendosin, nuk bëhet kështu. Propozimi të ndryshimit të kodit rrugor sipas aksidenteve që ndodhin në Shqipëri. Përveç kësaj, i kthehemi aksident. Ne shikojmë që shkalla. Jo, ndalojmë pak këtu një moment, sepse duhet marr përgjigje nga zoti Mullaj. Pse nuk ekziston në dijenin tuaj në organigram eksperti i në fjalë, eksperti që duhet të jetë në vend gjum, në vend gjarë në momentin që ndodh një aksident? Un nuk e di nga e ka marr këtë të dhënë që ne nuk kemi ekspert autoteknik. Nuk ka, në rreth nuk ka. Dakor. Atë ka po thoni ju. Nuk ka. Ja ta dëgjojmë. Ka po thoni ju zoti Mullaj. Ne kemi shefa qarkullimi që janë ekspert, janë inxhinier mekanik. Jo. Të lutem, më djopa. Janë thjesht mundës policisë që kanë njohuri juridike, po të lutem. Po ana teknike të mungon aty. Po, të lutem. Policia rrugore ose policia shteti në tërësi i ka të gjitha mekanizmat dhe i ka të gjitha burime njerëzore dhe për ta hetuar një ngjarje, siç është edhe aksidenti rrugor. Ne për çdo ngjarje ngrihet një grup i posaçëm hetimor, aty ku kërkohet ekspertizë me thelluar nga policia rrugore, marrëm ekspert autoteknik të jashtëm dhe ju këtë dini shumë mirë që në shumë ngjarje ke marr ekspert autoteknik të jashtëm, sidomos kur ka përfshirje të punonjësve të policisë apo që ka konflikt interesi, policia e shtetit ka marr ekspert autoteknik nga jashtë. Pra, këtu nuk shtrohet çështja se ne kemi munges ekspertësh për të bërë një analizë të... Ekspertët të lutem. Në bazë të aksidenteve, po, duhet të nëzirin strategji. Si sigurisht, duhet të luftoni, sigurisht, si duhet të luftoni aksidentet sigurisht, për të parandaluar. Dakor, se ju nuk mund të policia fakt, shtetit, nuk mund të luftoj fakt, aksidentet, vetë duke nëzirin patrullat e policisë ose me radar. Duhet strategji, duhet punosh kërkime shkencore. Aksidentet nuk janë thjesht kundër vajte juridike, po të jap një fakt dhe shkenca do studiuar që ti nxjerrësh fakte.
sepse ne thjesht vazhdojmë, nëse vendet e Bashkimit Evropian, Gjermania nuk nxjerr patrullat të policisë, nuk i nxjerr më ne. Nëse Franca i nxjerr, i nxjerr më ne. Nuk funksionon kështu. Kush e ka thënë? Në bazë, në marrë një shembull, në bazë të habitatit që ne kemi, duhet të bëjë kërkime shkencore të thelluar nga ekspert, jo vetëm nga një, nga disa ekspert, që mund të jetë do të japin mendime juridike, mendime teknike, mendime qoftë edhe nga RSH-ja, që të nxjerrë disa konkluzione dhe të vendoset pika mbi. Kështu që ka një mëri problemesh. Nuk është vetëm atëherë, siç dhe ju e thatë, nuk është vetëm policia rrugore aktori kryesor për të garantuar sigurinë rrugore, por janë shumë faktorë dhe aktorë që ndikojnë në sigurinë rrugore. Unë po them që në drejtorinë e policisë rrugore, në policinë e shtetit ka ekspertë mbi fill të policisë rrugore që bëjnë studime, analiza mbi çdo aksident të ndodhur, qoftë të lehtë apo të rëndë, dhe nxirren shkaqet dhe përgjegjësitë dhe nxirren të metat dhe arsyet se pse ka ndodhur ky aksident dhe hartohen planet dhe strategji për të përmirësuar më tej. Po ta, absolutisht mund që unë nuk jam këtu për të mund të bëj kërkime shkencore vetëm me efektiv policie. Efektiv policie që ka një juridike. Po të lutem, po të jap një fakt. Aksidentet duan strategji, duan organ më gram, inxhinier mekanik, inxhinier. Dhe ju thoni që nuk ekzistojnë të gjitha. Po tani zoti Mullaj është këtu dhe besoj flet me përgjegjësi, ëh. Po mirë, ekspertët nga Tirana në për të ndihmuar në thellimin e hetimeve, besohet apo jo? Sepse ne duhet të gjejmë shkakun, siç diskutuam që pse u arrestua shoferi tret. Pra ne duhet të gjejmë shkakun, nga shkaku që kanë humbur jetën viktimat një herë, është për shkak të përplasjes para apo dhe kanë ndikuar edhe përplasjes. Ju po thoni se policia në rrethe është kompetente për të përcaktuar shkakun në një aksident në momentin kur ndodh ai. Në drejtimin e prokurorit, prokurori ku e çmon të arsyeshme, thret ekspert të jashtëm dhe kryen gjitha veprimet, nuk ka asnjë rast që ka çaluar problemi për mungesë të ekspertësh në policinë rrugore. E dyta, jap një fakt, mbrëm kam qenë me radar në rrugën Durrës-Tiranë. Dy makina policie me fenelin janë ndezur, që ishin duke bërë gati sa kishin filluar të vendosin radarin punë dhe të dinin patrullat në një distancë për të ndaluar ato që ishin me shpejtësi ekstreme, sepse ne s'mund t'i lëm që të vazhdojnë. Ai duke parë dhe fenelin e policisë bie në radar me 170 km/h. Faj policisë rrugore është kjo. Lutem, faj mungesë sigurisht po, mungesë strategjie është kjo. Çfarë masa është marrë ndaj tij? Këtë gjë ju do ta bëni në gjithë Shqipërinë, nuk mund ta bëni vetëm në Tiranë. Jo, kështu ta lutem gjithë Shqipëria. Të lutem, kemi që nuk bëhet në gjithë Shqipërinë? Po është e pa vërtet kjo, është totalisht e pa vërtet. Kemi 12 mjete inteligjente që operojnë në gjithë Republikën Shqipërisë dhe kemi edhe 16 radar automatik. S'është vetëm radar. Vetëm gjatë vitit 2023 kemi 6752 lejë drejtimi të pezulluara. Kjo është një shifër që nuk është vetëm gjatë 2023. Vetëm gjatë vitit 2023. Pa. Dhe kemi gjoba pafund që mos ta trajtojmë gjoba, por kemi masë administrative pafund për shpejtësi, për përdorim të aparatit celular, për vetëm Tiranë. Lutem, absolutisht. Po pse thoni vetëm në Tiranë? Sepse ti mbulon Tiranën dhe pasionon vetëm masa e Tiranës. Po të hapëm, të lutem, po të hapëm statistikat e policisë rrugore të çdo qarku, kanë informacion dhe javor dhe mujor, hapi shikoj se sa pun kanë. Tirana, qytet ka më shumë probleme në gjykimin tuaj atëherë. Po të pyesë qytetarët. Atje ku ju vini re se mungon policia shtetit ose mungon kontrolli. Po të pyesë qytetarët ose cili është drejtori i përgjithshëm policisë rrugore, asnjë nuk e di. E di dikush është drejtori i përgjithshëm policisë rrugore? Po pse duhet ta din? Drejtori i përgjithshëm policisë rrugore duhet marrë përgjegjësinë për aksidentet e tilla. 4 persona kanë humbur jetën. Kanë qenë në rrugën e tyre dhe vjen automjeti i merr jetën. E kupton sa ngjarë rënd? Edhe nuk del drejtori i përgjithshëm policisë rrugore dal të flas për aksidentet, të marr përgjegjësi. Çfarë punë bën? Nuk bëhet puna në zyrë, puna bëhet në terren. Nuk është policia rrugore, vetëm policia rrugore e Tiranës. Vetëm në Tiranë shohim policë qarkullimi që bën detyrën, radar që vendosin gjoba dhe njerëzit pastaj janë të pakënaqur pse na vendosin gjoba. Patjetër që do vendoset gjoba. Le të ikë patentë 2 vjet, se patenta rikthehet prapë, po jeta nuk rikthehet më. Dhe kjo punë nuk do të bëhet vetëm në Tiranë, do të bëhet në gjithë Shqipërinë, në të gjithë rrethet. Policia rrugore në rrethet është problematik ose ku mungon kontrolli i policisë së shtetit sipas informacioneve që keni. Përveç Tiranës, që shohim një punë të policisë rrugore, në rrethe policia rrugore është inekzistente.
Ju thoni se është inekzistente. Po them, kush është drejtori i Policisë Policisë Rrugore ka dhënë dalje publike për qytetarët, bënë një mesazh sensibilizimi për qytetarët që të respektojnë rregullat e çarkullimit rrugor. Kjo është tërësisht kapacitet i ligjit ti këtë thua që nuk është që Policia Rrugore në qartje është inekzistente. Kjo është tërësisht e pavërtetë dhe këtë ta argumentoj me prova, me fakte, me statistika. Sa gjove janë vendosur këtë javë në 12 qarqe të vendit. Në Tiranë në këtë javë janë vendosur në total 9389 masa administrative. Vetëm në Tiranë, po në gjithë Shqipërinë janë vendosur. Në gjithë Shqipërinë kemi 17800 masa administrative. Në gjithë Shqipërinë. Domethënë në 11 qarqet e tjera i bie që janë vendosur rreth 8000 masa administrative. 6000 janë vendosur në Tiranë. Po 9300 në Tiranë. Ku në Tiranë? Njoftimi zyrtar i policisë shtetit, ja ku. Lexoj, po lexoj çfarë thotë. Po lexoj. Njoftimi zyrtar i policisë shtetit, policia rrugore thotë Tiranës. Flasim për shpejtësitë. 9000 masa në total janë vendosur, 605 masa për tejkalim shpejtësie, 59 masa xhama xhin, 188 masa për agalim gabuar, 226 masa për durim celular që është shumë e rëndësishme. 226 për durim celularin teksa drejtë makinën. Është elementi kryesor i shkaktimit të aksidenteve. 411 masa për mëzënë për parësitë këmpësore, mos respektim i rregullit qarkullimit rrugor, paragalim gabuar, qëndrimi gabuar dhe masat e tjera të ndryshme janë vendosur vetëm në Tiranë, 9300 masa administrative. Dhe shumë mirë që vendosen sepse njerëzit duhet të sensibilizohen dhe të respektojnë dhe të zbatojnë masat. Po në të gjithë Shqipërinë sa janë vendosur? Po. Ja pra e tha zoti Mullaj. Në 11 qarqe bie që janë vendosur 8000 masa në total. I bie sa i bie? 700 masa në Durrës, 700 në Vlorë. Sa është? Domethënë i bie shkelcit më të mëdhenj të ligjit janë në Tiranë. Për një javë. Në bazë të shpërë shifrave i bie që shkelcit më të mëdhenj të ligjit janë në Tiranë. Mora tre komponente të masa administrative. Shpejtësinë, rripin dhe celularin. Edhe parakalimet e gabuara. Dhe këto masa në gjithë Shqipërinë variojnë 17000 deri në 17500 në gjithë Shqipërinë. Nuk janë 9000 masat vendosur në Tiranë për rrip sigurimi, lutem, për rrip sigurimi celular mund të mbledhësh. Gjithë masat në total kemi 32000 masat që kemi dhënë javë për javë në këtë dhe kemi dhënë tek nuk e di se sa masa të do të ishte përgatitur policia. Në përmbledhjen mujore, në përmbledhjen mujore që ne japim kemi dhënë numrin total të masave dhe e nxjerrim. E kupton? Tani nuk mund ta pranoj këtë. Zoti Mullaj, kam një pyetje para se të kthehem te aksidenti. Kush mendoni ju, kush mendon policia e shtetit se është shkaku kryesor i aksidenteve që ndodhin në vendin tonë. Sa ndikim ka? Ka infrastruktura rrugore, se po mendoja pak më parë bëm një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen tonë në Korçë, ju e dini, rruga e re Korçë-Erse ka pasur dy herë dëmtime serioze dhe po mendoja imagjinoni të shëmbej rruga pikërisht në momentin që aty kaloni njerëz se çfarë do të kishte ndodhur. Kështu që dua ta kuptoj këtë, sa ndikon? Shkaku kryesor është mos zbatimi i rregullave të qarkullimit rrugor, nga drejtuese mjete dhe nga këmbësorët. Kjo është shkaku kryesor. Infrastruktura rrugore sa ndikon? Po të marrim të aksidenti djeshëm, si tek automjetet Toyota dhe tek automjetet Benz, asnjëri nga qoftë drejtuesi i automjetit Benz dhe personat që ishin nuk kishin vendosur rrypjen e sigurimit. Don, ndërsa personat që ishin tek automjeti tip BMW ishin me rrip sigurimi dhe janë të lënduar lehtë, nuk kanë pësuar dëmtime të rënda. Kështu që infrastruktura, më fal, infrastruktura rrugore sa ndikon? Të lutem, rrugore që ta sa ndikon? Po ju keni një marrëveshje me ARSH-n, ju keni bashkëpunim me të. Ju keni ekspertë policisë rrugore ta përcaktoj këtë që të nxjerrin shkaqet. Po nuk po them për aksidentin e sotëm, të mbrëmshëm, më fal, në përgjithësi ndikon infrastruktura rrugore në numrin e aksidenteve në vendin ton, të cilët mund të jenë në rritje, në ulje, këtë diskutojmë po. Duhet ta kisha përgatitur këtë, ta kisha pyetur që të merra një statistikë ta thoja, por unë them që shkaku kryesor i humbjes i ndodhjes aksidente janë shkelësit përdorues të rrugës, drejtues automjete dhe këmbësorët. Po, zoti, janë shumë faktor që mund të shkojnë te këto norma shkeljesh. Sepse a e kemi krijuar ne kushtet gjithë drejtuesve mjeteve që çarkullojnë në rrugë në Shqipëri? A e dini ju që rrugët në Shqipëri kanë nevojë të gjitha të rikonstruktohen? A e dini ju që tapeti duhet ndërruar në varësi të shkallë, në fakt në varësi të koeficientit të frikimit? Po, dhe kjo bën që ti duhet të shkelësh rregullat e qarkullimit rrugor, të fluturosh në rrugë me 200 km në orë? Nëse vjen një drejtues mjeti i huaj, nuk e di që në Shqipëri nuk do të ecësh në këtë lloj forme me shpejtësitet në të lejuar. Në çdo rrugë ke tabela që të ke limitin e përcaktuar sa duhet të lëvizësh. Mfal. Unë flas në cilësinë e aksidenteve që kam qenë pjesë e kryesë akte të ekspertimeve. Unë shikoj që në të gjithë rrugët në Shqipëri parametrat gjeometrik, qoftë edhe sinjalistika vertikale dhe horizontale, lë për të dëshiruar.
Ne dakord, sulmojmë në pamje të parë, sulmojmë policinë, sepse atë kemi shikojmë rrugë dhe themi kush e ka fajnë, ka fajnë policia, a? Por duhet parë pak edhe antipronari rrugës, a? Sepse ne flasim për aksidentet automjetë këmësorë, si cilët janë ato aksidente që janë me shkall dëmtimi madhësie shumë të madhë. Dhe shikojmë që qytetarët ndërpresin rrugën në mënyrë të mënjëhershme, nuk kalon në pranë vend kalimit të vijet e këmësorë, vijet e bardha, dhe kjo çon në rritjen e numrit të aksidenteve të tipit automjet këmësor. Më fal, këto vijet e bardha ose vend kalimin e këmësorëve, a janë bërë me studim? Këto bëhen me studim në raport me numrin e popullsisë të zonave të caktuara. A është bërë kjo? Si në shkuptim e studim? Që do të thotë? Nëse në Astir apo në Izbirisht, më kupton që kemi një mbi popullim, vend kalimin e vijet e bardha ose vend kalimin e këmësorëve janë përcaktuar një herë dhe nuk ka ndryshime. Aty është rritur numri i popullsisë. Që duhet të ketë disa. Dhe kjo do të jetë, kjo është disa, sepse do të jetë në përbisim të drejtë me numrin e popullsisë. Po kush duhet ta bëjë? Ose në zona antipronar, antipronar i rrugës, ose në zonat interurbane, ose rrugët interurbane. Ne shikojmë që shpesh herë këmbësorët kryen ndërprerje të rrugës në rrugën interurbane Tiranë-Durrës, apo qoftë në rrugët e tjera. Dhe themi që ne ekspertët themi që ndërpreja rrugës nga këmësori ka qenë shkaktar i ndodhjes së aksidentit. Po, më fal, a ja kemi krijuar ne kushtet ti këmësori që të kalojnë në mbikalime dhe nën kalime? Ai ka shtëpinë aty, ka lagjen, ku më fal ku do të kaloj? Dhe tani për hir të vërtetës edhe kur e kanë patur mbikalimin e nën kalimin, prap ka njerëz që kalojnë aty. Shikoj, ne nuk flasim, ne flasim për çështjen e përgjithshme. Çështje ndërgjegje, pastaj edhe edukate, siguria rrugore. Do një sër mekanizmat që funksionoj. Nuk funksionon siguria rrugore, vetëm nëse ne dalim në media me fushata sensibilizimi, por është do të punon një sër mekanizmash që të shojmë deri suksesit. Dhe qa do të bëhet më mirë? Policia rrugore duhet punoj në mënyrë uniforme në të gjithë Shqipërinë, duhet që shkeljet ndaj kundërvajtëve, qoftë përdorimi të lëndëve psikotropa, por qoftë edhe ndaj alkoolit, ne bëjmë një krahasim, lutem. Bëjmë një krahasim Tiranën me një qytet tjetër. Vetëm për alkoolin. Sa gjoba keni çuar në Tiranë? Sa gjoba keni çuar durrë? Sa gjoba keni çuar? Po në Tiranë 70% e popullsisë më burrë dot. Po si mund të gjykosh ti Tiranën me Tirokastrën? Po lutem. Po absolutisht nuk thash këtë. Po nuk janë skelet evidente sa që janë në Tiranë. Si mund të bëni të tillë alkooli bën të mundur që gjatë drejtimit të mjetit të shfaqi nuk mund të arrij dot të perceptoj një këmbësor, një mjet apo edhe një qoftë një kafsh nuk arrin ta perceptojnë kohën e dur dhe merr masat për të parandaluar aksidentin i ka me rrit kohën e reagimit. Dhe me rritjen e kohën e reagimit, kjo bën të mundur që të rrisi probabilitetin që të shkaktojë një aksident qoftë edhe me pasojë. Se nuk kam shumë kohë. Të lutem, do ta jap tani fjalën Gendi. Pse ndodhi aksidenti mbrëmë me dy fjalë? Nuk mund ta them paraprakisht me shkak determinant është organi akuzë që do ta shprehi, por në ju, për çfarë dyshoni? Po. Shpejtësia mbi normat e lejuara, duke patur parasysh dhe shkallën e dëmit material të deformimeve mbetëse tek automjetet e tjera. Okay. Nuk ka asnjë mekanizëm që të përcaktojë dhe nuk ka asnjë shkencë eksakte që përcaktojë që vdekja e secilit nga ndaj të ndjerëve ka ardhur si pasojë e goditjes përplasjes nga mjeti i dytë apo mjeti i parë. Nuk ekziston shkencë. Qartë. Tani ju e bët sugjerimin tuaj për policinë e shtetit dhe Gentin e kemi këtu do të na jap ai në fund një përgjigje, një sugjerim nga Igli Çelmeta. Në lidhje me si mund të ndihmojmë në parandalimin e aksidenteve, çfarë duhet bërë më shumë, etj. Me radhë që ta mbyllim me zotin Mullar. Për sigurinë rrugore, ora do të një bashkëpunim i të gjithë aktorëve, duke filluar nga ne qytetarët të para, që do të respektojmë rregullat e qarkullimit rrugor dhe kur na vjen ai efektivi policisë na vendos gjob, të mos bëjmë fjalë për të pranuar gjobën dhe shkeljen që kemi bërë e para, do të fillojë nga qytetarët reflektimi tek ne, por edhe tek policia rrugore, e cila duhet të jetë në terren dhe nuk bëhet puna nga zyra, prandaj thash nuk është vetëm Tirana policia rrugore, do të funksionojë gjithë policia rrugore në 12 qarqet, jo vetëm Tirana. Dhe e thash që drejtori i policisë rrugore, drejtori i përgjithshëm do të dalë në terren ku kanë gjëra të tilla kaq të rënda, të marrë përgjegjësinë dhe të ketë reflektim. Kemi pasur kaq shumë aksidente dhe nuk shohim reflektim. Kjo është. E kuptoj. Zoti Mullaj, si përgjigjeni këtyre sugjerimeve dhe çfarë sugjeroni ju vet
për të gjithë qytetarët që na ndjekin, që të ndihmojmë të gjithë në parandalimin e aksidenteve. Absolutisht, cilido që kontribon për të përmirësuar punën e policisë rrugore dhe për të rritur parametrat e sigurisë rrugore është i mirëpritur në mendimin dhe sugjerimet e tij. Unë dua të siguroj gjithë qytetarët se policia rrugore është duke punuar fort me ekspertë të brendshëm dhe të jashtëm për të hartuar strategji dhe për të analizuar dhe për të gjetur rrugë të tjera për parandalimin e aksidenteve rrugore, sepse puna primare e policisë shtetit është parandalimi dhe pastaj evidentimi dhe ndëshkimi. Jemi duke punuar edhe për mendoj se gjobat që janë vënë duke qytetarët ta paguajnë 50% me ulje, mendoj se kjo i ka nuk ka ndikuar pozitivisht në nuk ka ndikuar pozitivisht, të paktën me aq sa unë që dal për natë me policinë rrugore dhe shikoj komunikimin e drejtuesve të automjeteve, nuk e kam problem hiç që tu vësh 300.000 lekë gjobë se shkojnë e paguajnë me 150.000 lekë diferencë. Pra, për shpejtësinë, për dorimin e alkoolit, për celularin, për rripjen e sigurimit, mendoj se gjobat duhet të paguhen aq sa Asa vihen. Pra nuk do të ketë tolerim në këtë drejtim, sepse vetëm për parkim të gabuar të ketë ulje. Absolutisht po. Për parkim të gabuar ku nuk kjom nuk rrezikon jetën e dikujt të vetes po edhe të kushtin gjatë rrugore, aty ka një lloj disa shkeljes që janë më të lehta për të toleruar. Po pra, pikërisht më fal edhe diçka. Pikërisht këto shkelje që janë determinante duhet të nxjerren pikërisht nga kërkime shkencore nga aksidente rrugore në Shqipëri. Sepse ne flasim do turizm, këtë do të rrisim. Për çfarë neni të kodit rrugor, ne nëse ju mund të rrisni gjobën ose masën administrative, nëse ai paguat me një të dytën, po të trefishohet. Jo pikërisht janë këto kërkime shkencore që duhet në numrin e aksidenteve. Sigurisht që ne i kemi bërë këto dhe përderisa e thash nuk e thash këmendja ime këtë, por thash nisu nga unë, ajo që po shikoj për natë e për ditë, ka shkelje të shumta të drejtuesve të automjeteve, të cilët nuk zbatojnë rregullat e qarkullimit rrugor, kryesisht në drejtim të shpejtësisë, të celularit që është dhe kjo një shkak shumë i rëndësishëm për përfshirjen e ngjarjes rrugore, pra tërheqje vëmendjes në mënyrë rrezik potencial për të përfshirë në ngjarje rrugore, mos vendosë rripi sigurimit e cila të mbron kur përfshihesh në ngjarje rrugore, se nuk është shkak për përfshirjen në ngjarje rrugore mos vendosë rripit, por nëse se ke vendosur rripin dhe përfshihesh në ngjarje rrugore, dëmtohesh ose vdes. Pra rripi është një mjet mbrojtës. Shpejtësia dhe parakalimet e gabuara që janë edhe këto janë shumë problematike që kundërprerjen e rrugës më fal. Jo, nuk kam më kohë, të lutem. Okej. Bëj edhe këtë pyetje. Më fal. Po në lidhje me 152-shin nenin të kodit rrugor, çfarë keni bërë ju? Ne e nisëm me Tiranën dhe po e vazhdojmë me gjithë qarqet për të vendosur masa administrative qytetarëve. Kjo jo për ta përkthyer as në fushat për të bërë show dhe as për të mbushur arkën siç po konceptohet, por ne duam që të ndërtesojmë dhe qytetarët që të kalojnë aty ku ka vija të bardha, sepse ka pasur raste të aksidente rrugore që ka qenë mbi kalimin 10 metra poshtë dhe qytetari është futur mes autostradës dhe ka humbur jetën. Ton mirë aty ku s'ka mbi kalim, po dhe aty ku ka mbi kalim, mirë aty ku s'ka vija të bardha, po dhe aty ku ka vija të bardha nuk respektohet. Okay. Pra, po të bëjmë të gjithë bashkë. Përdorues rrugës, qoftë këmsor, qoftë drejtues automjeteve, policia, media të gjithë, e këto ja dhe kjo që po bëjmë sot një ndihmë. Policia në terren. Ju lutem, faleminderit, në terren. Igli, të lutem, nuk kam më kohë. Faleminderit. Faleminderit për prezencën, Igli, faleminderit, zoti Lika, faleminderit. Do të ndajemi këtu së bashku, rikthehet pas pak kolegu im Klevin Muka me çështjen e ditës. Në fokus sot kemi ujësielcat dhe problematikat e tyre, kështu që vazhdoni të qëndroni në News 24.